Vazhdon dashuria, Megi Pojani dhe Endri Cekici kapen serishmat. Don se nuk e kam pranuar asnjëherë, tashmë të gjithë janë të bindur se Megi dhe Endri prej muajsh po shjojnë një romans. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fillimisht kanë qenë disa detaje të cilat u zbuluan se çifti ndodhej së bashku për pushime në Afrikë. Detajet janë ato që nxorrën sërish zbuluar, teksa ishin në ashensor. Me sa duket, Megi po qëndron në Turqi afër të dashurit të saj pasi janë fotografuar në ashensorin e njëjtë. You